Përshëndetje të dashur nxënës. Vazhdojmë me mësimin online. Për këtë orë kam përgatitur për klasën e 9, një sinë mësimore nga tema gjeometria dhe zgjidhje e problemeve, zbatimi i teoremës Pitagorës. Më thanë, pasi keni folë për teoremën e Pitagorës, tani shohim se ku gjen zbatim teorema e Pitagorës. Më thanë, dhe flasim për zbatimin i teoremës Pitagorës. Pra, teorema Pitagorës është një ndër teoremat e cila gjen zbatim jo vetëm në matematikë silon, por edhe në jetën e përdiqme. Të shohim disa shembuj ku në matematikë përdoret zbatimi, zbatohet teorema e Pitagorës. Për shembull, mësimin e keni në faqen libër, faqen 226 dhe 227. Të shikojmë zbatimin në një shembull, zbatimin e teoremës Pitagorës te trekëndshi barakrahas. Ose di bri njësh. Është dhënë trekëndshi barakrahas me krah AB barazi 7 presi 2 cm dhe bazë BC barazi 10 cm. Njëso lartësinë dhe njëso siprimin e tij. Pra, na është dhënë trekëndshi ABC me brinj AB 7 presi 2 cm dhe BC 10 cm. Njëso lartësinë, pra duhet të njësojmë AM-ën, pastaj të gjejmë siprimin e tij. Nëse vërejmë trekëndshin AMB, është trekëndsh këndrejt. Që thotë ne mund të zbatojmë teoremën e Pitagorës te ky trekëndsh këndrejt. Me zbatimin e teoremës Pitagorës, do të kemi AB në katror, që është hipotenuz, është e barabart me gjysmën e BC-s në katror, plus lartësia në katror. Me zëvendësim, kemi 7 presi 200 katror, e barabart 10 ditët në katror, plus h në katror. Tash në vena duhet h në katror, h në katror është 7 presi 2 në katror, minus 5 në katror, kur njësojmë, 7 presi 200 në katror, 51 presi 28, kurse 5 në katror 25, kur zbresim, gjem h në katror barazi 26 presi 28, që të të hëja është r një katror 26 presi 28, që është 5 presi 18 cm. Pas i gjetëm lartësin, ne dim se siprina e trekëndshit barakrahas është s barazi bc here h thirrje për 2. Me zëvendësim kemi 10 here 5 presi 18 thirrje për 2, 51 presi 8, kur shumëzojmë 10 here 5 presi 18 thirrje për 2, siprina është 25 presi 9 cm katror. Pra, pas i gjetëm lartësinë, e patëm shumë lehtë të gjejmë siprinën e trekëndshit barakrahas. Shohim në shembull tjetër zbatimin e teoremës Pitagorës te trekëndshi te trapezi barakrahas ose dibri njëshëm. Njëso lartësinë h të trapezit dibri njëshëm me bazë 16 cm dhe 30 cm kurse krahu 25 cm. Pra, kjo është trapezi, bazat A dhe B, trapez barakrahas ose dibri njëshëm dhe krahu C. Ne do të njësojmë lartësi. Nëse varejmë, kemi një trekëndsh këndrejt ku mund të zbatojmë teoremën e Pitagorës. Që do të thotë, h në katror është barabart me c në katror, pasi c është hipotenuz, kurse kateti tjetër, ky katet është a minus b thirrje për 2 e tan katror. Do të thonë a minus b thirrje për 2 e tan katror, me zëvendësim ke h-ja është 25 në katror minus zëvendësojmë aja 30 minus 16, gjejmë 25 në katëror 625, 30 minus 16 bëjnë 4000 të ditat në katëror, që është 7 në katëror, që i bje 29, nëse zbresim 625 minus 29, betet, hëja është rënja katëror e 576, që gjejmë hëja është 24 cm. Pra, kërë zbatëm teoremën e Pitagorës, të këtë rekëndshi me ngjyrë të
një kafe që kemi, kemi h në 4 orë barazit c në 4 orë minus a minus b thje për d e t në 4 orë. Dhe me zavendësim gjejmë h-ja barazit 24 cm. Qem një shembull, si të caktojmë perimetrin e rombit nëse janë dhënë diagonalet AC 70 cm dhe BD 24 cm. Ne dim se perimetri rombit është P barazi 4A, që tot për të gjetë perimetrin, duhet të gjejmë brinjen A të rombit. Nëse vërejmë, kemi një trekond të shkëndrejt, me katete D1 të ditat edhe D2 të ditat, ku D1-shi është diagonalja 70 cm, kurse D2-shi është diagonalja 24 cm. Me zbatimin e teoremës Pitagorës të trekondshi që kemi me ngjyrë kafte, me ngjyrë kafe, atëherë kemi A në 4 orë barazi D1 të ditat në 4 orë plus D2 të ditat në 4 orë. Me zavendësim kemi 70 të ditat në 4 orë plus 24 të ditën në 4 orë. 70 të ditat është edhim sa 35, gjysme 70 është 35 në 4 orë, plus gjysme 24 është 12 në 4 orë. Nëse kryejmë operacion ngritim 4 orë, kemi A-ja do të jetë rreth 4225 min plus 144, që të të A-ja kur i mbledhim kemi 1396, më thënë rënja 4.1396 është 37. Pasi gjetëm A në barazit 37, atër gjejmë perimetrin, perimetri është 4 here A, 4.37, që është perimetri barazit 128 cm. Tani, qëjmë një shembull ku teorema Pitagorës mund të zbatohet edhe në jetën e përditshme. Thot, shkallë me gjatësi 7.4 cm është mbështetur në mur, ashtu që ska i poshtëm i shkallës është lark prej muri 2.4 m, të gjendet në qarë larsi janë gritur shkallët, janë mbështetur shkallët për muri. Më dhënë, duhet të gjem këtë lartësin H. Nëse vërem mirë, do të shohim se kemi një trekon që kanë drejt, me hipotenuz 7.4 dhe katet 2.4. Neve në duhet këj katet i qeter të gjemë. Si pas teoremës Pitagorës, kemi hën 4 orë e barabar 7.4 në 4 orë minus 2.4 në 4 orë. Dhe me gjetjen e 7.4 në 4 orë që është 54.76 dhe 2.4 në 4 orë që është 5.76, kur zbresim, mbetet hën në 4 orë barazit 29, vetëm h-ja është rënja 4.29, që përfundojmë se largesa shkallët janë të ngritur në lartësi 7 metër prej tokës. Do të thonë, kjo është zbatimi i teoremës Pitagorës në jetën e përditshme që mund të zbatojmë ne. Jo vetëm trup të muri, po mund të zbatojmë edhe në ndërtimtari ku veçanërisht ku ndërtohen kulmet e shtëpive, ne mund të zbatojmë teoremën e Pitagorës. Ja pra këtu është një, duke zbatuar teoremën Pitagorës, kemi fituar një lakore. Për të tjerë shtëpije, keni në libër faqet 228 dhe 229, detyrat 1, 2, 3, 4 dhe 5. Ju dëshiroj, ju falenderit për vëmendje, ju dëshiroj sukses në punë të pambarur, ju kështë lutur, qëndroni në shtëpi, të rojmë shëndetin tonë, se dhe me rojtje në shëndetin tonë, mbrojmë edhe shëndetin e familjarëve tonë dhe shokëve tonë. Ju përshëndes, kalofshi bukur.